Në transmetim të drejt për drejt, do të lidhim tani në një bisedë Skype me zotin Adrin Urellari, politolog, për të folur e diskutuar e lidhur me zhvillimet më të fundit politike, po do të ndalim edhe tek vizita e kryeministit Rama në Greqi. Zotin Urellari, përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se vjen. Ju ka marrë kohë nga koha juaj, ju ndodheni në Kosovë, ndaj dhe e pamundur për të qenë në studio edhe për të diskutuar lidhur me shumë zhvillime që po e karakterizojnë Tiranën dhe Shqipërinë kohët e fundit, po unë do doja t'ju bëja një pyetje të drejtë për drejtë. Si keni parë majorancën pas të gjitha skandaleve e kryesisht atyre të Bashkisë së Tiranës? Kryeministri Rama ka mbajtur një mbledhje të grupit parlamentar socialist ditën e djeshme, ku e ka quajtur fjalimin më të gjatë të jetës së tij politike atë që ka mbajtur ditën e djeshme, u duk i ashpër në raport me të gjithë antarët e kësaj majorancë të Partisë Socialiste, ku e theksoi se çdo kush që prek karkën e shtetit nuk ka vend në Partinë Socialiste dhe ti drejtohet institucioneve të drejtësisë, sepse ne nuk mund ta mbrojmë. Unë e thash në vjet përgjithshme, po sigurisht që ai ishte shumë më i prerë. Si e pat këtë deklaratë dhe këtë fjalim të gjatë të kryeministit Rama, i tronditur disi nga të gjitha këto skandale? Po si deklarata është e mirë pritur, dhe më thënë, fakti që goditë më të mëdha që bëhen nga drejtësia janë në kampin e qeverisë, skandalet që po zbulohen ditë ditës, arrestimet që po bëhen. Kështu që fakti që kryeministri bën këtë deklaratë dhe që fton dhe e mbështet institucionet e drejtësisë, SPAK-un, që të vazhdojnë punën e vetë, është e mirë pritur. Pyetja shtrohet, këto fjalë a janë përkthyer në vepra apo jo, sepse amnistia penale që u ndërmor para pak ditësh, u duk qartasi që ishte si veprim ishte drejt për drejt të sulm ndaj SPAK-ut, sepse mbi 100 zyrtar të cilët ishin të dënuar prej SPAK-u, prej GKK-s, u liruan. Dhe pra dallimi kryesor është, problemi kryesor është dallimi midis veprave dhe fjalëve. Fjalët duken të mira, të bukura, po veprat do të pyes edhe për këtë, zotin Urellari, po e kam merakun të ndalemi pak tek qëndrimi i kryeministit Rama. Për t'ua bërë drejt për drejt pyetjen, ai dorëzoi të gjithë ata të cilët po përfliten kohët e fundit të implikuar në çështje të rëndësishme të korrupsionit, kryeministri Rama, pra antar të majorancës të partisë së tij, Partisë Socialiste? Unë u përgjigja në mënyrë shumë drejt për drejt. Unë thash që fjalët janë të bukura, por nuk e di nëse veprat e mbështesin të fjalë, sepse në vepra po duket ndryshe. Besoni ato fjalët që u tha kryeministri? Më fal, nuk e di se po ja them edhe një herë. Veprat e bëra shkojnë ndesh me fjalët, do të thënë, njëtin gjë po e them 3 herë. Më duket s'po tregoni vëmendshme. Fjalët që ka thënë shkojnë ndesh me veprat e bëra. Vepra e fundit, që ishte më flagrante, ishte amnestia. Amnistia liroi mbi 100 zyrtar të SPAK-ut. Kështu që fjalët, po e them më njëherë çfarë thashë në fillim, fjalët janë të bukura, por veprat nuk janë të tilla. Pra duket që nuk janë të besueshme këto fjalë. Përderisa po shikojmë që aksioni konkret i majorancës në parlament shkon ndesh kundër veprimeve të drejtësisë. Dakor, ndërkohë nga ana tjetër kemi një opozitë e cila duket që po e shfrytëzon më së miri të gjithë situatë. I referohem këtu edhe protestës përpara Bashkisë së Tiranës, e gjashta ka qenë ajo e radhës e mbajtur ditën e martë, teksa janë konfrontuar me policinë atje, është hedhur Molotov. Si keni parë këtë pozitën me cilën ndodhet opozita tani më? Ajo është me pakte që mund të bëjë opozita pas tyre skandaleve, është e kuptueshme që veprimet që bën janë të tilla. Por ajo që më shqetëson është që nga një anë hedhin Molotov para bashkisë, nga ana tjetër bëjnë votat bashkë me qeverinë për të bën bashkë votat me qeverinë për të rrëzuar punën shumë veçare të SPAK-ut edhe për të liruar ata që ishin dënuar prej SPAK-ut. Pra këtu shikoj edhe këtu në anën e opozitës, shikoj një mos përputhje midis fjalëve dhe veprave. Do të thonë nëse kemi qendrime të cilat janë për denoncuar kundër korrupsionit, nga ana tjetër shikojmë që zëdhënësin e opozitës, zotin Bardhi, që ka deklaruar ashtu sikur se ministri i drejtësisë Manja, që asnjë i dënuar për SPAK-u nuk do të lirohet për amnestisë, por e pam të kundërtën.
Pra edhe këtu kemi një mospërputhje midis deklaratave dhe dashpërsisë së Molotovit dhe kartës së deputetit që shkoi dhe votoi amnestinë, e cila liroi qindra burgosë me të cilëve një pjesë ishin të dënuar për korrupsion nga SPAK-u. Pra edhe këtu kemi një mospërputhje të madhe. E qartë. Atëherë ju jeni të mendimit të Zotit Basha, i cili thotë se rithemelimi proteston ditën dhe negocion natën? E mbështesni këtë deklaratë të tij? Po, është më së dukshme kjo që bëndot. Do më thënë, në një anë kemi Molotovin, dhe nga një dhe kemi Befa, si bëhen bashk gjithë të vota për të siguruar amnestinë. Do më thënë, pa dyshim që është e vërtet kjo që. Bile, kam para pak ditësh, kam shkruar një shkrim për të gjë, i zgënjur edhe i keqardhur për të mos përputhje me disë fjalëve dhe veprave. Çfarë qëndrimi duhet kishte mbajtur rithemelimi në këtë situatë me cilën ndodhet majoranca në opinionin tuaj? Por në opinionin tim do duhet të mbështesi institucionet e drejtësisë, ashtu si kam mbështetur edhe tani me denoncime, me një pjesë e mirë denoncimeve që janë vënë veprim janë ka shkuar për opozitës. Kujtoj tu që ato që kanë goditur bashkinë më së shumti janë fruti punës së Belin Killiçit, në veçantë, dhe do duaj që të mos sabotonte punën e drejtësisë duke votuar një amnisti penale, cila liron edhe shumë prej të burgosurve të dënuar prej SPAK-ut. Në këtë aspekt, do duhej që mos tregoj me dy fytyrësi, se kemi parë zoti Bardhi që deklaron dhe gja nuk do lirohet asnjë i korruptuar, po ashtu kemi Bardhi në kaluar për muaj me radhë që ka mbështetur nismët e SPAK-ut, dhe tani më shikojmë që me votën e opozitës lirohen rreth 100 të burgosur që janë dënuar aty prej SPAK-ut. Dekor, ndalemi pak të kë skandali i bashkisë të Tiranës, një pik gogja delikate kjo që ka të rejshur vëmundin e të gjithë dhe sigurisht ka persona prapa hekurave, personat e tjere në hetim, rithemelimi ka bërë denoncimet të tjera, ku pritet si pas tyre të dalin emra të rinj në dritë, pra jemi duke parve të majën e icebergut. Keni një koment për gjithë këtë situatë dhe nëse kjo gjëja do të kishtë ndodhur në Kosovë, sepse ju e ndani jetën mes Prishtinës edhe Tiranës, qëfar do kishtë ndodhur atje? Po, së parë do kishe pas një dorëheqje, besoj. Këtu janë më të ndjeshëm ndaj këtyre proceseve, do kishe pas një dorëheqje. Po, e mira është që po ndodhin, drejtësia po vjet në veprim, kështu që në kushtet kur drejtësia është në veprim, mirë është testim, domethënë. Ne kemi ngritur zërin e bërtitur në kushtet kur kishte indiferencë ndaj skandaleve, po tashmë që po shikojmë drejtësia po vjet në funksion, ne të presim epilogun e kësaj gjëje dhe të japim mbështetje sa më shumë të mundemi këtyre institucioneve të drejtësisë. Dhe jo ti sabotojmë. Në kohën kur aleatët më të ngushtë, drejtorat më të rëndësishëm të bashkisë Tiranës, sot janë prapa hekurave se pohetohen, ndërkoj që zoti Velia i është i lirë, besoni të institucionin SPAK-ut? Shiko, e para njerë kjo nuk është çështje e mërës përveçëm edhe inatës personale ose dashamishtis personale. Kjo se reduktohet kjo nuk është çështje terminologjike. Kjo është çështje e mërës përveçëm, kjo bëhet fjalë për kryetarin e bashkisë, numri 1 të bashkisë Tiranës, aty ku po ndodhin gjithë skandalet, i cili deri ditën e sotme del që nuk ka dieni për skandale shumë të mëdha që po dalin nga kjo bashki e Tiranës. Është shumë e thjeshtë situata. Ka shanse që numri 1 i bashkisë i këtij institucioni të mos ketë dieni për çka po ndodh aty? Në optikën tuaj? Piko, kjo është shumë e lehtë të bëjë. Ka shumë e lehtë të bëjë një gjyqje në për studio televizive, kështu dhe është një farë mode kolektive në Shqipëri. Për mua është e rëndësishme SPAK-u po tregon kur ajo dhe po prek në nivele më të larta të pushtetit. Dhe unë kam një mirë besim që kjo çështje do të shkojë deri në fund të zbaret e gjitha. Po të kujtojmë ty se si ka vepruar institucionin të ngjashme, si për shembull USKOK-u në Kroaci ose Direktorati kundër korrupsion, edhe ai mbështetur nga jashtë në Rumani, në dyja rastet proceset kanë zgjatur shumë dhe për të shkuar deri te maja është dashur një kohë të gjatë. Unë e kuptoj që në një dëshirë ose një politikë të polarizuar ne presim kështu si gladiator që të menjëherë të goditen e të bëhen, po themi. Jo, zotin Urelari, ne po flasim këtu për çështje shumë të rëndësishme, për shumë çështje inceneratorve apo skandale tjera, bëhet fjalë për shumë të mëdha parash, parate shqiptarëve, parate mia, parate tuaja, parate prindërit tuaj, të njerëzve tuaj që jetojnë në Shqipëri, kështu që kjo është një çështje goxha delikate për të diskutuar. Kush tha që s'po diskutojmë një çështje delikate? Në cilin moment përgjigjja ime dha përshtypjen që ishin
duke trajtuar një çështje delikate. Po pikërisht se sikurse stat juve është çështje delikate, duhet që proceset e nisura duhet që të heshtet dhe mos të vjen në presion politik, por duhet të mbështetje maksimale derisa kjo gjë të kulminojë. Në mënyrë që edhe ata që akuzohen mos të shesin edhe mos të fshihen pas spektrit politik, por të ballafaqohen plotësisht me përgjegjësitë ligjore për veprimet që kanë ndarë vetë. Pra shkret e kundërta, pikërisht sepse është delikate. Pikërisht sepse është delikate, duhet që në moment që ka nisur procesi, duhet heshtur që kjo çështje mos të trajtohet politikisht me, por të marrë rrugën e drejtësisë. Kjo që në këtë aspekt un jam nuk vër dorë në zjarr për asnjë institucion, por deri tani po shikoj që fakti që SPAK-u ka vënë në pikpyetje dhe ka trunditur thellë nivelet më të larta të korrupsionit në Shqipëri. Dhe faktin që në disa vende të ngjashme, institucionet e ngjashme, sikur se ka qenë USKOK-u në Kroaci ose Direktorati kundër Korrupsion në Rumani, kanë pasur efekte të ndryshimit radikal të lidhjes politike, unë jam duke shpresuar që njëti efekt jetë edhe në Shqipëri dhe për sa kohë proces po ndodh, edhe po shikojmë, unë e di që ka pasur durim të madh, unë di që nevoja për të vënë në vend drejtësinë është shumë e madhe. Po shpresoj që kur t'i ngrenë ata akuzat, ata mos jenë të ngutur për të lënë boshllëqe ligjore, por që ta t'i vërtetojnë përgjegjësitë ligjore, përgjegjësitë për shkretë e ligjit, t'i vërtetojnë në katërtsipërisht dhe mos të ndikohen nga humori, ulje ngritjet e opinionit publik. Që në këtë aspekt, tashmë që SPAK-u po vjen në lëvizje, unë ka pasur frikë më para. Shqetësimi im ka qenë indiferenca ndaj akuzave. Dhe atyre me të vërtet ka pasur një lloj padurimi kolektiv dhe pjesë e cilës kam qenë edhe unë, që ka pasur shumë akt akuza që ishin flagrante dhe shikojmë që nuk ndërmerr asnjë veprim. Por tashmë që po shikojmë që ndërprimet po merren, që pranga to vjen, tashmë atyre unë shpresoj dhe besoj deri diku që kjo organizatë, kjo institucion, po kjo reformë drejtësisë do të japi fryte edhe me shpresën e mirë, si duke njohur vendet e tjera të ngjashme që kanë qenë në faza të ngjashme. Dhe që kanë pasur po të tashme të mbështetur nga jashtë, si ka qenë USKOK-u ose Direktorati kundër Korrupsionit i Rumanisë. Por në të gjitha këto do doja që SPAK-u madje t'i jepim maksimum mbështetjes dhe mos të sabotojë punën e tyre me veprime siç amnestia penale, e cila faktikisht vetëm liroi, jo vetëm liroi 10 transitorë të korruptuar, por edhe dha sinjalin atyre që sot janë në hetime për të thënë që mos folni sepse ashtu kështu me një vendim politik ju do të gjiren të lirë. Pra frika ime, ajo është gjë më e rëndë për mua se sa vonesat e SPAK. Për mua më e rëndë është fakti që të dy partitë kryesore bëhen bashkë, i bëjnë bashkë votat, pavarësisht se në sheshen rrugë kemi deklaratë. Pasi kemi deklaratë si ajo që përmendëm para të kryeministrit për mbështetjen e SPAK-ut, e pavarësisht ato deklaratat e figurave të opozitës ose Molotovëve, shikojnë që kur janë puna për kërcënimin e përbashkët për ligjit, bëhen bashkë votat dhe lirojnë me 10 rezultate. Pra kjo është shqetësimi kryesor. Për sa i përket pasaj a do preket velia e AX ose Epsiloni, unë do doja që ky çështje në momentin që ka nisur në hullin e SPAK-u, në momentin që shikojmë që ka marrjen e pyetjes, ka procese, më mirë është që mos ta vendosin SPAK-u nën presionin e humorit të mend publik dhe proceset e ecin në mënyrë natyrshme duke zbatuar maksimumin standardet e drejtësisë. Dhe ne urojmë një gjë të tillë, po pyetja ime radhës është sa është lëkundur majoranca zoti Nurellari në këto kohët e fundit, në ditët e fundit pas këtyre skandaleve që po dalin në dritë. Po duket qartë si që kjo është një minutë ndihmë më të mëdhaj, është tërmeti Mirfield, në raste të tjera, vende të tjera, rrethana të tjera do duhet që qeveria të ishte rënë prej kohë. Është që në një vend tjetër dinjitos një prej këtyre skandaleve duke qenë aftuar për të rrëzuar qeverinë, jo me një mori, nuk ka pikëpyetje në këtë aspekt. Nëse zoti Velia është një personazh që do t'i dorëzohet drejtësisë, si e parashikoni të ardhmen e Partisë Socialiste? Çfarë mund të ndodhë me këtë forcë politike? Duke qenë se zoti Velia ka një peshë të rëndësishme brenda saj. Unë jam këtu për të analizuar me faktet që njoh, nuk bëhet orakullin çfarë ndodhi të ardhmen, domethënë. Por nuk bëhet projeksionin në këtë fazë, por po them që moralisht do ta dëmtonte shumë këtë forcë politike. Do të shpyetje? Unë mendoj që tashmë është dëmtuar shumë kjo forcë politike. Ndodh çfarë ndodh me Velin ose me dikë tjetër, kjo është shumë e dëmtuar si forcë politike. Duket që këto ngjarje nuk janë sporadike dhe simptomatike, por janë sistematike. Pra kjo është krim mjafton për ta dëmtuar të gjë. Kështu që tani çfarë ndodhi pas një viti, dy vjetit nuk mund të them gjë, sepse shqetësimi im dhe frika ime është që njerëzit janë të topitur edhe janë bërë gati ndihmë. Kemi një problem të vogël teknik me lidhjen. Po. Do të ritentojmë edhe një herë të lidhemi me zotin Nurellari në mënyrë që të vjojmë bisedën.
Kemi një problem të vogël teknik, ritentojmë nga regjia për të lidhur me zotin Nurellari. Jemi shkëputur, e pamundur për të rilidhur? Presim pak çaste sa të rilidhemi sërish në mënyrë që të diskutojmë se takon pozitës majorancës kohët e fundit. Sigurisht me zotin Nurellari folëm për skandalet që po e karakterizojnë këtë majorancë dhe po ashtu Bashkinë e Tiranës, protestën që është mbajtur. Çfarë do të ndodhë me Partinë Socialiste më vonë, referuar këtu edhe deklaratave që zoti Rama ka thënë në mbledhjen e grupit parlamentar të ditës së djeshme, një fjalim goxhat i gjatë që ai ka mbajtur atje, e pamundur të rilidhemi me zotin Nurellari. Mirë, bëjmë një shkëputje publicitare.